Inspektorati Ndërtimor Urbanistik ka ndërhyrë në një objekt i cili kishte një shtesë kati informal. Banisa në fjalë është në territorin e mini bashkisë nr. 2 në rrugën Shifqet Ndroqi, zonë e cila njihet ndryshe si depot e ujit. Kjo ndërtesë është një tjetër shembull në Tiranë që sipas Sinus ndeshi me forcën e ligjit. E vlefshme kjo për të gjitha ndërtimet informale, banesa, biznese apo shtesa të tilla. Kati i tretë i këtij objekti është informal dhe për këtë puna vjoj më një herë për shëmbje. Aksioni mbështetur nga policia bashkiake do të vazhdojë në këtë zonë për shkak të problematikës që ka, e cila është përfshirë nga një val ndërtimesh të reja dhe shumë prej tyre ende nuk janë të legalizuara. Inspektorati bën të ditur se pas verifikimit të deklarimit pranë Aluiznit të disa objekteve të ndërtuara pa lejë, janë konstatuar deklarime në kundërshtim me ligjin, të cilat do të pritshen. Aksioni inspektoratit do të vazhdojë edhe në ditët në vijim, deri në goditjen e çdo objekti informal të ndërtuar në kundërshtim me ligjin brenda territorit të Tiranës. Ndërkohë inspektorati bën thirrje që qytetarët të zbatojnë ligjin. Në të kundër do të përballen me forcën e tij duke mos toleruar asnjë ndërtim pa lejë që ndodhet në kryeqytet.